Signor Re. Ma c'è tu, papà? Deve per morire la sua di cose. Vabbè. C'ho la serina e io voglio. Forse, mir. Dois muss trucken. Wenn trucken, eine ist eine Koffe. Zwei Koffe. Grini oder große. Oder eine und drei. Ja. Als die Leute eine Koffe in den Mengis. Ne, für die Lobby. Die Koffe in den Lobby. Die Koffe in den Mengis. Ich mache sehr, aber es ist auch non dhe hajtajt në të kofët, nëse më përshëndet Kosovën e dashur, të gjithë popullin e Kosovës. I dua për zemësisht, i dëshëraj punë të mbarë, artime, dhe në të armë paviza në arë. Po, po, si une që e marë paviz? Si ti, që arë, i pranishmi. Bonu me viza, pa viza. Ajde, ajde, a përqet ka një kofja? Ve qes ka një. Jo, ve. Po rëzikoj. Ve qes ku jën lukë. Rëzikoj e ka një kofja që dhe. Që që aty në fjok? Këshire në fjok. Që kjo është Muhammed Recepin nga Përlepnica. Aj, Muhammedi. Nga Përlepnica i cili zindën në Cyre. Cyre me. Me vendbanim të përhershëm në Cyre. Muhammed, he. Mu shë fukë. Danke viele, danke. Bitte schön. Danke viele. Zum Mond. Ja, danke viele, More. Bitte. Alle für mich. Ja, schön. Era so zu schön. Sich verschicht mir alle, kommen Ritzen, ist die mir. Der Kaffee Maran, Pin Malgora, Lugendor, Kaffee Macchiato, Pa Macchiato, Chili, Avish Luxu Pujui. I kanë mëshirë, edhe që kështu, tu kemë, ja pra, tu kemë asë e mdojë, vina, viski, tu kemë shankin, kjo nëse, ka dojë, kjo shtangë është, dhe të mushë, dhe të rakë, dhe, që shtu nëse, tu tablët dohëllë,